Pas ditën e sejmës në shëtitorën bregdetare është qelur paneri ndërkombëtar i librit shqip Durrës Script. Ky është viti 4 radhazi që zhvillohet ky aktivitet. Ai vjen si një nismë e shoqatës kulturore Durana, e mbështetur nga Bashkia e Durrësit dhe Ministria e Kulturës. Në këtë panajër marrin pjesë rreth 65 shtëpi botuese nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia, Greqia, Italia, Rumania, Anglia. Ky është një nga panajërat që përmbledh librin shqip në të gjitha trevat ku jetojnë dhe punojnë dhe kultivohet fjala shqipe. Këtë vit në këtë panajër marrin pjesë jo vetëm nga Greqia dhe Italia dhe vendet e tjera të trevat e përhershme shqipe, por edhe nga Anglia dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të pranishëm në hapjen e panajirit kanë qenë kryetarja e Bashkisë së Durrësit Velvona Sako, prefekti i qarkut Durrës Roland Nasto, deputeti Roland Xhelilaj. Zonja Sako, pasi ka vizituar stendat me libra, i ka drejtuar një mesazh të rinjve të rikthehen leximit, duke nënvizuar se së shpejti qyteti do të ketë një bibliotekë dinjitoze. Sot do të bëja thirrje brezit të ri që e konstatoi së pari nga fëmijët e mi dhe ka një ndryshim brezash, sa vinë dhe lexojnë dhe më pak. I bëj thirrje nga ky panajir jo vetëm ta vizitojnë, por të marrin libra dhe t'i bëjnë pjesë të bibliotekës jo si orendi, por t'i lexojnë dhe të marrin mesazhet që përcjellin këto libra. Bibliotekën duhet ta ketë çdo qytet. Unë po shikoj momentin ku duhet vendoset si godinë, një godinë më mirë se sa ajo që kemi sot e vendosur. Bibliotekën e dikur e kishim vend që vetëm lexonim libra artistik, por dhe libra që kishim në universitet. Materiale, ka qenë një bibliotekë shumë e mirë dhe funksionale. Shumë e mirë. Do ta shikoj patjetër që e kam në fokus. Kritiku letrar Katriot Kotoni nga ky panajër e ka cilësuar librin si një vlerë që nuk mund të zvenitet nga koha. Mendoj që libri ka vendin e vetë, sepse Shqipëria është një shtet 100 vjeçar dhe nuk e ka konsumuar akoma dashurin për letrën. Lindasit tanë kanë vujt për shqip libra shqip dhe janë dhunu për këtë punë. Ndaj kjo do vazhdoj të shqitet libri me letrë dhe pasaj çështja është të lexuesi se si e përgatisim lexuesin. Tematika më e rëndësishme sot është si mos lodhet lexuesi duke i shpjeguar që libri ka vlerë të jashtëzakonshme dhe mos trashëgohet më me breza me që ka lexuar baba do lexoj dhe i biri, por të shpjegohet që pa dituri nuk ka zhvillim, pa dituri nuk ka perspektivë për të ardhmen dhe të gjithë ta njerëz si ne kemi në familjet tona, me shkolla e shtetit, kanë dalë nga këto libra, nga këto panajire. Numri i shtëpive botuesve, titujve të librave të ekspozuar, por edhe i vizitorëve në këto panajir, nga viti në vit ka shënuar rritje.